Presidenti i Republikës së Kosovës, Hashim Thaçi, në ditën e djeshme ka zhvilluar një takim të përbashkët me kryetarin e kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, dhe kryeministrin e vendit Isa Mustafa, por pa prezencën e opozitës. Ata janë pajtuar që të vazhdohet me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, të përmbyllë demarkacionin me malin e zi dhe të punohet për transformimin e FSK-s në ushtri të Kosovës. Analisti politik Bajrush Morina mendon se presidenti me veprimin e djeshëm është sjellë si presidenti koalicionit qeverisës, e jo si presidenti vendit. Ai në mënyrë indirekte me ose pa qëllim ka bërë një shkelje kushtetuese për shkak se si presidenti vendit ka obligim të dërgojë ftesa të gjitha partive politike. Realisht ka shprehur një inat politik për shkak se e ka ditë që nuk i vijnë, por ai ka pas obligim që t'i ftojë. Në një situatë të tillë çdo vendim që merr si presidenti vendit në bashkërendim vetëm me përfaqësues e koalicionit qeverisës ose të partive në pushtet është vendim i njanshëm edhe është vendim i ngjyrosur politik. Ndërkaq, analisti politik Ramush Tahiri tha se presidenti ka për obligim të koordinoj veprimet që parashihen në kuvend, në mënyrë që të krijojë unitet dhe unifikim të qëndrimeve, për raste të caktuara dhe që janë të një rëndësie të veçantë. Unë konsideroj se ai ka vlerësuar që faza parë është të bisedojmë me partnerët e koalicionit dhe të thras partitë opozitare në një takim të veçantë. Në të kaluarën ka pasur përpjekje nga ana e presidentit Hashim Thaçi që të zhvilloj takime të përbashkëta mes pozitës dhe opozitës, por që janë bojkotuar nga ana e opozitës në vazhdimsi.